Drejtëria Rajonale e Kulturës Komtare në Durës, për mes një postimi në Facebook, ka njoftuar për fundimin një projekti që synon të japë një pami të re, njërit për i monumentëve arkeologike me mjaf vlerët qytetit tonë bregdetarë. Bëhet fjalë, për mes një seri e fotosh, këj institucion ka prezentuar për fundimin e projektit mirë majtjes në monumentin murët e portës me vendodhe në Porto Romane, i ndërtuar gjasë sundimit të përandorit e nastasi parë. Qyteti i Durrësit ka trashëguar prej shekujsh dhe mijë vjeçarve një sër objekte arkeologjike e historike, të cilat dokumentojnë faza e ndryshme të historisë së qytetit bregdetar. Përveç turizmit gjatë sezonit veror, qyteti i Durrësit ofron për të gjithë turizmin kulturor për gjatë 12 muajve të vitit. Restorimi dhe mirëmbajtja e objekteve dhe monumenteve arkeologjike dhe historisë së qytetit janë një vlerë shtuar për Durrësin dhe mijëra turistë huaj që vizitojnë qytetin tonë. Projekti konsiston në pastrimi nga vegetacioni në të dy kratë e murit, vendosin e rëthimit me material druri, sistemimin e skarpatës, si dhe vendosin e tabere sinformuose të monumentit. Kjo është një projekti miraturë në më mëkshili komtari në së orimeve, i cili është zbaturë gjatë muet dhjetor të viti 2017.